Niveli I prurjeve ujore të kirit ka rënë në minimum. Është pikërisht koha kur kësaj ure mund t'i bëjmë një ekspertizë teknike për gjendjen e saj fizike dhe të sigurisë. E shumë debatuar vitet e fundit në media për sigurinë e saj të dyshimt, pasi disa nga bazamentet e kolonave të saj kanë pasur dëmtime nga gërryerja. Ura e Bardhajve ka nevojë që t'i nështrohet një kontrolli të imt fizik. E ndërtuar në vitin 1995, ose 28 vite më parë, nuk ka pasur asnjë ndërhyrje për mirëmbajtjen deri më sot. Ndërkohë që prurjet e rrëmbyera ujore të kirit çdo vit kanë bërë dëmin e tyre duke thelluar apo zgjeruar gërryerjet. Pikërisht këto e kanë vënë në dyshim sigurinë fizike të kësaj ure, së paku në 5 kolona të saj. Në këto kushte, është momenti që një ekspertizë teknike specializuar të kryhet në të gjithë objektin me qëllim që periudha në vazhdim deri në verë të shfrytëzohet për ndërhyrje dhe kryerje të punimeve të duhura. Normalisht që kjo ndërhyrje bëhet lehtësisht në muajin qershor-gusht, kur kiri pothuajse shteron krejtësisht dhe krijon kushte që punimet të realizohen pas forcime. Pasi po ulan për në vjesht, atëherë është e kotë të shpresojmë për ndërhyrje efikase pas nisjes së rreshjeve të shiut që bëhen penges për punën cilësore. Faktikisht, mirëmbajtja urës së Bardhajve I përket bashkisë Shkodër, por prefektja qarku të Shkodrës, Melinda Angoni, ka ndërhyrë në bordin rajonal të kullimit dhe autoritetit rrugor që të angazhohet me ekspertizën e tyre në këto objekt dhe gjithashtu në përgatitjen e projektit përkatës. Kjo ndërhyrje është e nevojshme që të konkretizohet këtë ditë, në mënyrë që të nisë puna në terrenin konkret dhe të menjanohet kështu rreziku për shëmbjen që ka përcjellë prej vitesh ura e Bardhajve, e cila shërben për rreth 5000 banor deri në mes Myselim, për të lidhur me qytetin e Shkodrës. Gjendja saj aktuale është e dyshimt sa I përket sigurisë teknike dhe fizike, prandaj është e domosdoshme ekspertiza tani kur kanë rënë në minimum prurjet ujore të kirit për të përcaktuar hapat e mëtejshëm të ndërhyrjes në këtë objekt.